është organizuar në Lezhë Dita Olimpike. Ky aktivitet bëri bashkë nxënësit e të gjitha shkollave, të cilët marshuan nga qendra e qytetit drejt stadiumit, ku më pas u bën pjesë e lojrave të ndryshme sportive. Organizimi ishte krejt i veçantë, duke tërhequr vëmendjen e shumë të pranishmeve që kishin mbushur shkallët e stadiumit. Drejtori rajonal i arsimit, Bardhok Pulaj, tha se ky aktivitet është kurorëzimi të gjithë veprimtarive sportive të shkollave për gjatë një viti. Është kurorëzimi të gjithë veprimtarive sportive të shkollave tona për një vit. Shoh një përkushtim dhe vlerësim të gjithë mësuesve, nxënësve, tu kemi shumë prindër që ndjekin veprimtaritë. Kjo tregon se gjallënimi i sportit dhe bërja pjesë e jetës tonë në sportit është shumë e rëndësishme për zhvillimin e njerëzve, e sidomos të rinisë shqiptare. Sporti jep mundësinë që nxënësit të jenë të përkushtuar, të larg veseve, larg shoqërisë keqe, por kultivojnë sportin, kultivojnë mirëqenien e tyre. Vlerat e sportit janë të jashtëzakonshme, ishte mesazhi që u përcoll në këtë veprimtari. Vlerat e sportit janë të jashtëzakonshme, bashkojnë njerëz, bashkojnë popull dhe për këto vlera nuk ka gjë më të bukur kur shef një rini të tillë në gjithë Shqipërinë, por në veçantë po shoh një gjallëri të jashtëzakonshme në qytetin e Lezhës. Dhe kjo nuk ka gjë më të bukur. Ky është dhe qëllimi jon si Komitet Olimpik. Këta janë bashkuar paketës tonë olimpike dhe ne nuk ngeli gjithë vetëm t'i falenderojmë për këtë rrugë të bukur, për këtë edukim që po i bën brezit të ri, e cila do të jetë e ardhmja. Kjo është rruga për të shmangur të keqen që ekziston herë për këto substancat abuzive dhe për të përmirësuar cilësinë e jetës në një formë plot kulturë, plot mirësjellje dhe me respekt për njëri tjetrin, natyrisht duke zhvilluar cilësi fizike, atletike, morale dhe sociale të rinisë shkollore. Në fund të këtij aktiviteti të organizuar nga drejtoria arsimore, u shpërndan dhe çmime për shkollat që arritën sukses.